Asnjë gjë nuk është e vërtetë. Asnjë gjë, çdo gjë është një sajesë. Çdo gjë është një sajesë, çdo gjë është e shtirur dhe e stisur e tëra nga fillimi. Nuk ka lidhje, ka qenë komplet ndryshe historia që në fillim. Nuk di çfarë them, jam vërtet e shokuar. Po e dëgjoj për herë të parë. Këtë person e kam dëgjuar vetëm nga historia që ka dalë. Jam vërtet shumë e shokuar sepse nuk ka mundësi që pa pasur asnjë gjë konkrete të shpiket kjo histori. Si ka mundësi në kaq vite policia nuk është në gjendje të zbulojë një krim kaq dhe të bazohen vetëm në fjalë, në sajesa, pa pasur asnjë fakt. Normal që do gjendesh sepse Kejsi ishte ajo që kur e gjeti bashkë me Tiamën, e kanë mbajtur dhe e kanë prerë çarçafin, edhe unë e kam prekur me dorë çarçafin në momentin që e kanë sjell djalin në shtëpi. Sepse ne e dinim si familje, si histori, nuk kishte arsye pse të ndodhte kjo, që apo Kejsi ta bente këtë gjë, s'kishte fare arsye. Nuk e di, kanë nisur një luftë si me mullin të erës, çdo gjë shpifet dhe besohet. Nuk e kuptoj si ka mundësi që të merret çdo fjalë e thënë pas një bazë të merret e mirëqenë. Të bësh një person vrasës pa pasur asnjë provë, atë që ka thënë të gjithë, Kejsi nuk ka lidhje fare. Ata ishin në Kors, kishin pasur një grindje, që ngjitur në Voskopojë, kishin dashur të zbrisnin, ai nuk kishte dashur mbas grindjes, dhe Kejsi kishte lënë aty, kishte pritur për që ai të vinte, nuk kishte erdhur, kishte zbritur, kishte marrë Tiamën dhe të vllajin, duke i thënë që nuk do të zbres. Kur vajtën e kanë gjetur. Dhe ato që thanë atë natë, kur Kejsi mua më morin telefon duke u lërirë që pasi e kishin gjetur, ata nuk thanë që ishte i shtrirë ashtu siç ata pretendojnë. Por vetë ja më tha që e nglitën peshë që prem çarçafin, jo e gjetën me kem në tokë. Tëra një sajesë mbas një muaji e gjysmë filluan e stisën tërë këtë gjë. Por nuk e kam idenë e kësaj. Që mund të ketë qenë në momentin që e gjetën jo. Jo, as ata se kanë pranuar. Pastaj se çfarë kanë sajuar gjatë rrugës, nuk e di. Është thjesht të të bien në qafë, apo unë kërkoj vetëm drejtësi nga policia, vetëm të bëjmë punën e tyre të zbulohet kjo, sepse është vërtet mëkat të bësh vrasës një person që nuk është.